Një nga problemet me të cilat përballet Durrësi në infrastrukturë është mungesa e vend parkimeve, veçanërisht gjatë fundjavës, kryesisht në stinën e verës. Të gjesh një vend ku do të lirë për të parkuar automjetin, kthehet në sfidë. Problemi është si në rrugët kryesore të qytetit, po ashtu në ato në brendësitë të tij. E ndërsa qytetarët në pamundësi që të gjejnë një vend parkimi, shfrytëzojnë hapësirat në anë të rrugëve, nuk mungojnë as gjobat. Pas ditën e së entes në zonën e Ishkënetës në Durrës, janë fokusuar këto pamje. Konkretisht në rrugët Trenica, Nikolin Gjoja, drejtuesit e automjeteve e kanë mbyllur ditën me një gjobë. Gjithë krau i automjeteve që ka parkuar në anë të rrugës ka qenë në fokus të kontrollit të policisë rrugore. Pamje tregojnë se të gjitha automjetet kanë marrë gjoba për parkim të gabuar. Dhe kjo me të drejtë. Drejtuesit e mjeteve sapo i kanë konstatuar nuk kanë mundur të fshehin zemërimin, madje në disa raste as nervozizmin. Të gjithë duhet të respektojmë ligjin edhe për këtë çështje, por pyetja që bëjmë të gjithë është ku ti parkojmë makinat në Durrës?